Pas klipit të saj në Big Brother VIP reagon Egli. Egli Tako është ish-banorja që ka lënë shtëpinë pak ditë më parë. Largimi i saj ka trazuar rrjetin dhe jo vetëm. Gjatë transmetimit të klipit të saj në Prime, Egli ka reaguar në Instastory duke thënë: Mendohuni mirë para se të bëni një grua të qajë, sepse Zoti numëron lotët e saj, gëzuar 8 marsin. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.